Atëherë shiko së nderuar, ky emision është pak më specifik se emisionet tjera, edhe mosafirët janë specifik. Është një nga Tirana, tjetër nga Prishtina. Është Olsi Jazexhi nga Tirana dhe Halil Matoshi nga Prishtina. Tema e debatit, identiteti modern i Kosovës. Mirë më mirë se në ardhët. Olsi, jeni për herë të parë në studion tonë, jeni ndoshta për herë të parë apo edhe ndoshta në mediat kosovare, prandaj për audiencën është mirë prezentoni kush është Olsi Jazexhi. Unë nuk di se si ta prezentoj vetën, po se do më thënë njëri ju ka shumë fytyra se si mund të prezentohet. Po, në qëfë se do flisja... Në është fytyra vërtet e juaj, atër? Njëri ju është i puna e ati zotit Janus të grekve apo romakve të lashtë, do më thënë që ka shumë fytyra. Nga ana profesionale, mund thoje që jam historian i procesit modernizuar në Balkan, dhe më sakt i procesit të formimit të identitetit dhe shkrirje së fiseve në kombe. Por ndryshe, me origin jam nga jugu i Shqipëris, por ndryshe jam tiranas, se kemi zbritur në Tiranë 146, e pushtuan Tiranën, ja morëm Tiranës dhe në vjetër. Por ndryshe, gjysma e fisit tim kanë qenë zogist e balist, gjysma tjetër ishin partizan. Për ndryshe, jam edhe besimtar musliman, gjë që për establishmentin ton kulturor në Tiran është diçka e padëshirueshme. Këtë që tha Ulsi, dhe une Ulsin nuk njimi personalisht, po e shmoj për zërave të fuqishëm që ka inicu edhe kam zit debat shoqënore. Sepse shoqënia globale, shoqënia demokratike e sotshme është shoqënia e debatit. Dhe për këtë e çmoj, domthonë, mënyra e ndryshme përmes relacioneve, shkrimeve, opinioneve, botëkuptimeve, njihemi. Muj me thonë që njihemi. Është shumë interesant që përmendi edhe vetë, njeriu modern nuk i përket një identiteti, mund të ketë disa identitete. Dhe unë shpesh në Prishtinë, në debatet tona, them se qenmit një shqiptar etnik, ose etno-lingual, që është do të thështë Zoti Ljubonja në këtë rast, qenmit një shqiptar musliman dhe besimtar i devotshëm, qenmit një kosovar me identitet të strukturum kosovar, dhe qenmit një evropian, nuk, këto identitetet nuk janë në kolizion, ose nuk përleshen me dizveti, sepse nuk do të thosha që tolerohen, sepse u rri fjallin tolerancë, por pranohen me zveti. Sepse konstituimi i ty në mendorë bëhet në bazat qytetaris edhe dijes, e jo në bazat gjakut, trollit, të historis, të labdishme e tjera, tjera, gjërat cilat janë kryesisht interpretime staliniset historis, ose interpretime ideologike, historis, dhe ka shumë pak të vërteta. Dhe në këtë rast, kur ne po flasim për identitetin modern të Kosovës, ne jemi shqiptarë, vazhdojmë të jemi shqiptarë, por jemi shqiptarë etnik, me gjak, me gjung, me gjithse ka, edhe në këtë ka qarje, ka mirë po, ne jemi kosovarë politik, ose një kom që po konstituohet politikisht si një ndërkombët në familjen e kombëve, sot në botë, dhe antarësimi i Kosovës në organizatën e kombëve të bashkume, kujdes, është organizata e kombëve të bashkume, e jo e shteteve të bashkume, ne praktikisht kemi di identitet një konstruksion politik kombë i ri, por që jemi, vazhdojmë të jemi shqiptarë. Manje, ne jemi shqiptarë shumë matë mirë, jemi shqiptarë matë zëtë, matë dishëm, thjeshtë sepse ne tash kemi dëmohon strukturë, kemi aftësi me ndërtu një shtetë dhe me hy në marronje me kombe tjera. Dhe cilësia, qka e bon një kombë, është aftësia për të kryu një trup të shëndosh politik, thotë, Finkelkrat, një filozof francez, aftësia me kriju një trup të shëndosh politik, opozit
pushtet, dhe aftësia me ndërtu një shtet, dhe me hynë e marronje me kombe tjera. Jo në bazë të madhështiseve të vetës ose fymjes e tjetërit, për në bazë në disa parime universale, ashtë sa ka parime universale, dhe në kondita disa vlera universale, ashtë sa ato vlera universale janë të qëndrushme, sepse gjitha vlerat janë diskutushme, për pas atyne që në teori quen e keqja universale. Për nazizmin nuk mund diskutohet, sepse po që se hape debat dhe diskutohen për nazizmin, hitlerian, dikush nga nazistet ose neonazistet, dhe të thëtë se holokausti dhe ato kompet e përqendrimit kanë qenë institucione edukative. Në historinë e kombit shqiptar ne kemi njerëz si punë e Gjergj Fishtës që kanë qenë apologjet të Hitlerit dhe të Holokaustit. Nuk e miratoj. Nuk e miratoj. Mirë po, konformimi pikërisht edhe tek shqiptarët bëhet përafërsisht ndonse më vonë dhe në mënyrë pak më ignorante, sikur në Evropën qendrore dhe perëndimore mund themi, në bazë të racizmit. Teleshikus të nderuar, kjo emision transmetohet edhe nga televizioni Besa në Prizren dhe po ju tregoj edhe një çështje e cila nuk ka të bëjë këtu me cenzur, nuk kemi mundësi të marrim telefonata, jo për shkak se do ja marrim me këtë drejt, por shpresoj se dy bashkëbisedusit do të kanë mundësi do të thotë vet të merren me çështjet me temën të cilën do ta shtjelloj. Olsi, unë po ata është mirë ta dim ju jeni student, në realitet keni studiuar në Kuala Lumpur të Malajzisë apo? Në rinin time, do më thënë, universitetin e kam bërë në Kuala Lumpur, bachelor në communication, masterin e pare kam bërë aty, masterin e dytë e kam bëruar në Firenze të Italisë, ku edhe po doktoroj në universitetin, në institutin universitar evropian. Je pjesë shumë debateve në media, do të thotë, ke përherë polemika tash pra në Shqipëri. Cili është brumi debateve tuaja kështu përsëri, edhe pse unë kam pasur rast të lexoj shkrimet juaja. Pse ndodhin këto debate? A ke gjetë veten në Tiranë, Shqipëri? Atje apo ke probleme? Nxitin konflikt gjithënie debat shkrimet e juaja, analizat e juaja. Unë, domethënë, shpesh merrem me debate në Shqipëri, edhe debatet e mia variojnë, domethënë, që nga çështjet e formimit identitar të kombit, siç ju keni Migjan Kelmendin këtu në Kosovë, tek çështjet e grupeve etnike dhe fetare që ne kemi në Shqipëri, nga që Shqipëria nuk është monolitike, siç mund të mendojnë ose perceptohen Kosovë. Siç mund të mendojnë 98% e Kosovës, domethënë. Jo të gjithë njerëzit që, domethënë, në Shqipëri mund të bëhen ministra apo kanë poste, edhe flasin shumë bukur gjuhë shqipën, domethënë ndoshta flasin toskërishtë më mirë se sa gjegnishtja juaj, apo din toskërishtën zyrtare, nuk të thotë që janë etnikisht shqiptarë. Pastaj debatet tjera të mia kanë të bëjnë me temat e Islamit, nga që në Shqipëri ashtu edhe si në Kosovë ekziston një farë islamofobie publike, shpesh e sponsorizuar nga Vatikani dhe Kisha Katolike, e cila pretendon se shqiptarët apo të parët e shqiptarëve kanë qenë krishterë, edhe hidhen disa teza fashiste dhe totalitariste që shpesh ka njerëz si punë Ismail Kadare që hedhin ato dhe raciste që thonë duhet konvertohemi brapa në fenet parëve etj. Kohët e fundit po më ndihet shumë edhe dëshira që të përzihem në temat e antisemitizmit në historinë tonë, jo pa qëllime për mund të gjeshfishtën më herët, se ne në Shqipëri kemi disa institute, rrugë, dhe për fatë keqë për shofë edhe këtu në Kosovë, që e njëta i gjë pëndodhë, që figura jo shumë të pastra në historinë e nacionalizmit shqiptar, që nga Pjetër Bogdani deri te gjeshfishta, që kanë pat teza të të mërshme antisemitike, shpesh gjejnë vënd në piedestalin e kombit. Edhe normalisht që ka njerës që nuk kanë qef, do më thënë, debatet që unë hapë, se si që edhe Lenini thoshte, kini kujdes nga historianët se ata janë armiqtë e revolucionit. Historianët gërmojnë në për arkiva, të nxjerrin
gjëra që shpesht janë politikisht jo korrekte. Po, unë e thash edhe në maherë të shoshninja sotshme moderne është shoshninja debatit dhe njerëzit e debatit ndërtojnë një shoshni të mirëqenë, sepse nga debati unë, leta merë kush që shdojnë e përjashtoj turmen, ose masën, ose ne e themi populli. Populli nuk debaton. Populli miraton, merë ose lenë. Populli t'i vynë jetë ati. Bota e popullit është bota e familjes, shtepis, përnes ti. Dhe nuk gjykoj me asë me ndjenjat, asë me pasionet, asë me gjykimet ose zemrimin, mlefin e popullit ose turmes, unë nuk mendoj me mendimin uniform, me randin ushtarak, se populli ju bindet disa urët nave, qoft me vullnet qoft dhënshme, pushteteve, të ndëshme, gjitha pushteteve, dhe mendimin nuk i bindet regullit ushtarak, nuk i bindet turmes, por veqohet. Dhe në këtë veqim, këto debate janë ka njëherë tepër akademike, ka njëherë nuk janë gjitha që akademike, por për mendësin tonë, për shkollën tonë, janë tepër të rona që popullit i mërvesh, pra ndaj edhe egzistojnë, nëse egzistojnë elitat kulturore, akademike edhe politike, që në gjë që ne në Kosovë nuk kemi mërinë të kryojmë, ka pas tendenca komunizmit i kryoj disa elita kulturore dhe politike, ka pas disa kriterë, nuk mund të mëhurët gjithë shka, mirë po nuk ka kryu asë njëherë elit në këtë vend. Dhe tash, pushtetet e reja, post-konfliktuale dhe transitore, për me rrujt pushtetin e tyne personal, e rikthejnë një model kulturore që jo që është i kohës edhe që është modern, por për pa këthem i të merë shumë në stalinizm klasik, pajtona me Olsin, që interpretime të në shpesh janë dëmohon, totalitare, përjashtimi tjetërit, është shumë problematik të na, ne e përjashtojmë qytetarin që beson në islam, ose ona tjetër e përjashton qytetarin që beson në katolicizm, ose në kryshterin përgjësisht në rritin ortodoksë dhe katolik, ose edhe pavedishum jemi antisemit, sepse jemi racist. Konformimi shqiptar ka kalu në për një fazë të mërshme raciste, kur qërë na imë frashe, ka poezi të mërshme që i fynë në dëmëhon Turqit. Ka plot një historinë tonë konformu se patriot që përmenin do qalma, do hëgjollare, do asi, Pashkovosa e bon interpretimin ma marxist mund shumë të feve. Ku thot feja shqiptarit është shqiptaria. Kjo është skandaloze, për arsye se feja shqiptarit është feja në cilën beson. E jo shqiptaria, se shqiptaria nuk është fe. Shqiptaria është përkasi politike, cilësim politik. Dhe në këtë ras, po duhet them që Kosovës, mbi gjitha, që nuk, që praktikisht Tirana, po thuj se po e te i kalon sindromin e tabu temave ose sindromin e debatit, me gjithat atje debatohet, ndërka që problemi maj madhi joni, dhe kjo i konvenon klasës aktuale politike, të shtyp debatin, sepse debati, kur fillon për një qështje ma akademike, zbret në nivellet tjera dhe njerëzit kërkojnë të realizojnë jetën e tyne, të kenë mërqenje, të kenë punë, Më falë, Halil, se të ndërpres, ishte po flasim për tabut. Një nga debatet e fundit që bëmë në Shqipëri ishte mbi mitin e Nën Terezës, ku unë kam botuar edhe këtë libër, Nën Tereza, vendimi final, është përkësim, zaten, nga një miku im, Arup Chatterjee, ku në kundërshtim me debatin që është bërë në Kosovë, të regohet që Nën Tereza nuk ka qenë aq figurë e shenjtë sa establishmenti politik dhe kulturor i Kosovës e tregon. Nuk e di nëna keni ndjekur, e kemi patur debatin në televizionin Klan, dhe të doja që një kopje të librit t'ia dhuroj zotit Halit, nëse më lejon. Po gjithsesi, falënderit.
bisedoj për debatin. Vërtet, në debati është i mirë fillë dhe i një mend Shqipëri e në Kosovë mungon këtë debat, ndani ju këtë mendim me Halilin, a keni përcjellë ju mediat të Kosovë? Unë mbrëm, parmbrëm, falë, patëm një debat në TV Besa, edhe ndër të tjera, po flisnim për çështjen e Domanton Kësirës, në qofë se jam gabim, ati Priftit që thot i vrasim kosovarët edhe boshnjakët. Edhe ndër të tjera kam etiketuar një gazet, nuk e di, aja vlen t'ja përmend emrin, domethënë, si gazet fashiste apo totalitare. Tendencat për të hegemonizuar tregun ekzistojnë edhe në Shqipëri. Në Shqipëri, domethënë, ne kemi disa mediume që është shumë e vështirë të penetrosh. Megjithatë, në krahasim me Kosovën, unë mendoj që debati është shumë herë më i madh, më i fuqishëm. Ne kemi analist shumë të guximshëm aty, ndër tjera do përmendja mikun tim Fatos Lubonjën. Dhe këtu më vjen ndërmend që nga lufta në Irak, në përshkrimet e mia unë shpesh përmend pjesëmarrjen e Shqipërisë në NATO. Tema që këtu në Kosovë unë shoh që janë tabu dhe nuk preken dot. Më falë, apo miti i Skënderbeu që ju vetë e keni parë. Edhe mbi të gjitha, edhe miti i Ismail Kadares, ku ju e keni ndjekur debatet që kemi bërë. Një nga arsyet pse unë jam në televizionin tuaj, është se për fat keq në Kosovë ka shumë pak media që kanë guximin që ta bëjnë ato që televizioni juaj ka bërë. Edhe, si që e përmendja parëmbrëm në TV Besa, unë shoh me shumë shqetësim të madhë në shoqërinë kosovare që ka tendenca bajraktarizmi, unë do t'i quaj. Në TV Besa po flisnin për çështjen e këtij Priftit, edhe një nga pjesëmarrësit në debat thoshte që do vi mufti Tërnava me do Gjergjin, do mblidhen e do zgjidhet çështja. Për mua ishte skandaloze, domethënë, ideja që do mblidhen dy bajraktarë. Skandaloze është intenca ku për ta mbyllur debatin, domethënë. Edhe gjëja që un thash është që ky debat duhet bërë nga shoqëria civile. Absolutisht. Dhe gjëja që mua më prek në Kosovë sot Olsi, ku flitet për problemet që kemi me të skriçtet. Gjutajzumë standard. Është standardi i 72. Standardi i 72-shit. Në Kosovë absolutisht i mirë të drejta është një civile, shkrimtarëve, poetëve, mësuzve, qytetarit thjesht me full, thënë, akademia duhet me jëret ma të punë. Kjo dëmëhon që Kosovarët besojnë disa mite, se kanë këju, jënë këju disa mite, që te flasësh për gjungën, duhet jesh automatikisht gjuhtar akademik. Ose, unë kam masë rastit të Duka, që pe i themi në deportimin në Shqipëri i Kastrët Dukës, nga një katun di Drenicës atje. Shumë njerëz më shkruajnë edhe më thonë, ti nuk e një fenë, nuk din për fenë, po normalisht që une nuk e një fenë, dhe nuk di shumë për fenë, nuk jam i specializuar për fenë. Unë kam studiu filozofi, jam gazetar. Dhe unë mui me folë, dhe mund, aqë sa di për fenë, ritualizmi edhe aqë sa hoxhëllarët, në Kosovë na kanë përcjellë dhe na kanë thonë jam me origjinë islame, domthonë pjesëtar e një familje islame. Emrin Halil. Edhe ajo madje. Edhe ajo madje. Është pjesë e identitetit. Mirë, po tash ka ndodhur kur Ernest ose Olci më shkruajnë me nga pozicione shumë radikale islame. Pse se ndojnë emrin ata me bo Ebu Jusuf, për shembull. Por Ernesti është shumë më radikal në islam se so Halili në këtë rast. Këtu problemi Kosovës Olsi është pak ma i veçanë se i Shqipnisë. Problemi Kosovës është që në krizën matë madhët në bjetesës si etnitet, e jo si entitet, mos po flasë. Ka qenë ku Shqipnia komuniste, ose Shqipnia e Enver Hoxhës nuk është interesu për mbrojtjen e Kosovës, sepse ka pas probleme me mbrojtjen e pushtetit personal në Tiranë. Dhe një pjesë shumë e madhe e botës islame, ose lindja mesme, ose afro, ose arab, musliman të afro-asiatik, jo që e mbrojnë një shumicë islame që janë dhe pretendohet, dhe sigurisht që është në Kosovë, për madje e mbojnë pozicionet super, në fillimisht
pro-Jugoslavijës federale ose titoiste, e pastej, fatkeqësisht mojnë edhe pozicione pro-Kasapit Balkanit, pro-Miloševićit. E ke Irakun e Saddam Husenit, e ke Libinë e Muammer el-Gaddafit, e ke edhe diso vende tjera, tash, mos të përmeni ke gjografin botë në ore, cilat, jo që thujnë, spoku moralisht, të mbrojmë këtë popull të shtypun edhe paliri, për përkundër asaj domthon e përkrojnë propagandën e Miloševićit. Dhe kjo i bën Kosovës që të jenë pak po flas gjithnjë, pak më të kujdesshëm në raport me Islamin. Halil, më fal, përpara një dy vitesh qoftë se jam gabim, un kam bërë një shkrim me titull Se funi funit neve na shpëtuim vlerat po. E përbashkëta perëndimore. Jo vlerat se unë nuk e di se çfarë lloj vlere më ke. Po bashkimi evropian është megjithatë një sistem vlerës, është një sistem bankor dhe politik. Një sekond, fal. Domethënë, për mua Kosova është një çështje e një ekuacioni gjeopolitik ndërmjet dy superfuqive, Rusisë dhe Amerikës. Amerika, NATO ndërhyri në Kosovën 99-ën, siç ndërhyri edhe në Gjeorgji dhe në Ukrainë, nëpërmjet Sorosit dhe të ashtu quajturve revolucioneve portokalli. Dhe këto janë pjesë e asaj që Henry Kissinger quen loja e madhe e shahut. Dhe nuk do jetë çudi që një ditë perëndimi me krye Amerikën ta shesi Kosovën, ashtu siç ndërhyri, sepse nuk është hera e parë që perëndimi po e shet Kosovën. Ne jemi fare mirë koshient, Kosovën nën Serbi perëndimi e çovi pas rënjes perandorisë Osmane, perëndimi e çovi Kosovën sërish nën Serbi pas rënjes së Rajhut të Tretë Gjerman, dhe në një ditë që perëndimi mund të bjerë, ne themi larg qoftë ajo ditë, nuk është çudi që në gjeopolitik këto gjëra ndodhin. Përpara një dy vite, nëse nuk jam gabim, u bëra një shkrim përse vendet arabe nuk e njohin pavarësinë e Kosovës, sepse kanë vënë re dhe Halilin sidomos. Unë shoh ndonjëherë Halil më trëmb me ato termat që përdori, je nacionalist kosovar radikal, do të quaj. Po, kjo është gjë e mirë, domethënë. Cilat terma sipas te janë pa kapshme, pa pranuar. Po, për shembull, generalizimet, pse bota arabe nuk na njeh neve, e thon shumë kosovar. Nuk thot njëri pse nuk na njeh Vatikani, apo pse nuk na njeh Izraeli. Po, të gjithë e kanë me arabët, edhe kanë edhe shumë drejt, një pjesë e madhe, domethënë, nëse do përdorim atë common sense-in e popullit, thjesht biles kur e kanë bërë këtë shkrim shumë biles edhe besimtar musliman kosovar më kanë sulmuar, domethënë. Përmbajtja e këtij shkrimi ishte, domethënë, un rashtova disa pika. Pikë së pari, bota arabe nuk është unike. Që të thuash që është gjithë bota arabe. Një pjesë e botës arabe e ka njohur Kosovën, një pjesë tjetër nuk e ka njohur. Bota arabe, siç ne e dim, është një botë e sunduar sa nga perëndimi apo nga Rusia e influencuar, sundohet nga disa diktatorë që nuk duan popujt e tyre. Dhe shumë nga këta diktatorë që nga Mubaraku e deri te Kadafi mbahen nga vetë perëndimin pushtet. Armatosen nga ata, i shesin naftën perëndimit dhe bëjnë pazare me ata. Ka shtete kukulla arabe si Arabia Saudite, Katari, Bahreini ku dëgjojnë. Pikërisht ato që kanë njohur Kosovën. Që kanë njohur Kosovën, ato që janë më të doptat, ato që janë pak më arrogante edhe kanë plane të tjera, nuk e kanë njohur, por kjo nuk do të thotë që këta e nësë arabë asë musliman, do më dhe. Shumica e këtyre, këta nuk e ka një denë se qëfar janë. Unë i kam vizituar disa nga këto vënde, e di nivelin e diktaturës, e di nivelin e dhunës dhe shtypjes që ekzistonë këto vend. Gjëja dytë është diçka që ka të bëjë me leadershipin kosovar. Unë kërë kam shkytur këtë shkrim, ka qënë koha kërë Rusia, apo më saktë në quja Daj Putini, kishtë quar tanket në Gjeorgji. Për mua ky ka qenë një moment i artë për historinë e Kosovës që për fat keq leadershipi kosovar e humbi. Mbaj mend në momentet kur Putini hyri në Gjeorgji, ai bëri një deklaratë publike, tha me pavarësinë e Kosovës, loja gjeopolitike dhe loja e politikës ndërkombëtare ka ndryshuar. Sepse dihet se sipas ligjit ndërkombëtar, ndërhyrja e NATO-s, shpallja e Kosovës është ilegale. Edhe pse populli vuajti. Por në ato momente, nga Rusia, Kosovës, i erdhën sinjale. Presidenti Abkazis i qovi mesazh leadershipit kosovar, që i nuk vepron pa lejen e Putinit, që na njihni ne dhe ne do t'ju njohim ju, dhe premisa ishte që edhe Rusia mund t'a njihte Kosovën. Këta
pushtetarët që ju keni janë njerëz që komandohen nga Perëndimi dhe ata nuk i lanë që të bëjnë asgjë kasmë. Por mua një minutë ta mbaroj. Komandohen nga pasione shumë matulta, ma utilitare, se sa Perëndimi. Ndoshta e kanë edhe nga ignoranca, edhe ndoshta edhe nga që nuk e njohin real politikën. Po tek e fundit ne duhet ta pranojmë që Kosova nuk është vend i lirë. Ju vetë po e shihni se çfarë po ndodh. Ju jeni një koloni apo një protektorat i Bashkimit Evropian dhe i NATO-s. Ju nuk keni as ushtri, ju nuk keni as pavarësi. Edhe gjendja e Kosovës sot për mua i ngjan gjendjes së Shqipërisë nga viti 1913 deri në 21-shin, kur Perëndimi ishte akoma në pikë pyetje se çfarë do bënte me këtë vilajet turk që ngelin Ballkan. Do t'i bëjmë shtet, do t'i vrasim, apo do t'i çojmë muhaxhir gjithë në Anadolu. Kush ka patur fatin të lexojë arkivat e Foreign Office-it, këto ishin tre opsione që diskutoheshin. Dhe Eduard Grey, kur vendosi në 13-ën që do të njihej një republikë autonome me një princ e quajtur Shqipëri, e bëri këtë, si thoshte ai, e di, thotë që kjo ishte, është një gjë e keqe që bëra, por është e keqe më e vogël, sepse për ndryshe ishte rreziku që të plaste lufta e parë botërore si pasoj e insistimit të Austrisë dhe Italisë që të kishin një buffer state, apo një pengesë ndaj slavizmit në Adriatik. Dalim tek puna e Kosovës. Kosova sot është një protektorat perëndimor, është një vend që nuk është i varur, por kur ndodhi lufta në Gjeorgji, sikur Kosova të ishte e pamvarur, unë mendoj që duhet kishte patur politikan të zjuar, kishin bërë tregti me Rusin dhe t'i thonin që ne ta njohim Abkazin, ti na njih ne, sepse arsyeja pse Kosova vazhdon sot e kësaj dite të jetë vend i varur në marrëdhënien ndërkombëtare dhe shumë vende të krishtera perëndimore në Amerikën Latine etj etj përveç arabëve që ne kemi më marrëdhën, nuk e njohin, është kompleta Amerika Latine. Thon se është në pozicione të kundërta. Thon sepse ky është vend ilegal. Dhe arsyeja kryesore është sepse ne e dim domosdoshmë që nga lufta e ftohtë sot kemi një rindezje të luftës ftohtë me daljen e Putinit në Rusi. Lufta e ftohtë vazhdon, vetëm nuk është me intensitetin që ka qenë në kohën e Bashkimit Sovjetik. Dalim tek vendet arabe. Në atë shkrim unë përmendja disa fakte. Fakti 1, përmendja që këto nuk janë vende, këto janë diktatura që sundohen nga disa gangster. Dhe që të generalizojmë të themi pse s'na njohin e arabët është gjë shumë thjesht sizuese. E dyta gjë, ne kemi precedentin e Bosnjës. Edhe në Bosnjë ka patur probleme me ndërhyrjet ndërkombëtare që kanë ndodhur etj. Me statusin e Bosnjës përpara Daytonit. Megjithatë, në rastin e Bosnjës ne patëm një njohje masive nga vendet arabe të Bosnjës. Kush është arsyeja që pati shumë vende arabe dhe islamike, duke përfshirë këtu edhe Iranin, që thyen embargon dhe armatosën bosnjakët gjatë luftës? Kush është arsyeja që në rastin e Bosnjës pati një supermobilizim nga bota islamike, kurse në Kosovë jo? Edhe në artikullun e them shumë qartë. Problemi janë rrënjët e nacional komunizmit me të cilin është brymosur leadershipi kosovar. Në ato kohë që unë e bëra këtë shkrim në Kosovë, Bashkia Islamike, nëse jam gabim, me veton Syrojn, organizonte një konferencë Kosova dhe bota arabe dhe mbaj mend si tani, Hashim Thaçi tha neve nuk na duan këta. Shtetet e padenja ose njohjet e shteteve të padenja disi. Më fal, unë nuk mendoj që arabët janë kaq zjuar sa ta dëgjojnë se çfarë thon thot Hashim Thaçi. Po sikur të kenë pak dinjitet, do thon çfarë shteti do njohim ne kur kreu i tyre na injoron edhe në këtë farfeje. Edhe gjë e tretë ka të bëjë me identitetin modern të kosovarëve. Në artikullun thoja, në mes të Prishtinës, heronjt modern të shtetit Kosovës po bëhet Nën Tereza me Skënderbeun. Po ta bonin Sultan Muratin thoja hero, do t'i njihnin gjithë muslimanët. Problemi, edhe unë e kam thënë edhe kjo gjë ka acaruar edhe një shkrimtarin ton shumë njohur, domethënë që më ka cituar mua indirekt, por unë e kam thënë shumë qartë, për mua nëse Kosova do kishte ndonjë hero kombëtar, më mirë do ishte Sultan Murati, sepse në historinë moderne apo pas mesjetës elementi musliman dhe shqip folës në Ballkan triumfoi fal Bill Clintonit, ndërhyrjes amerikanëve dhe të otomanëve. Kurse Skënderbeu është një mit që ne do ta debatojmë më vonë, që ka të bëjë me nacionalizmin ton në Shqipëri, por që në Kosovë, nga që mungon debati, mungon shoqëria civile,
pranojnë disa mite, por këto mite nuk kanë efekt vetëm brenda, por kanë Jo, Olsi, është shumë intereson. Libri i Oliver Schmidtit, monografia për Skënderbeun, as në Shqipëri nuk ka kaluar pa debat, edhe tash për madje. Madje edhe tu shpall armiq ose të alltohet kombit ose. Mirë po në Kosovë, beson ti që në Kosovë anden as në çoqe akademike, as mediale nuk debatohet fare? Për arsye se vazhdon Skënderbeu të jetë si mit i paprekshëm, si diçka sakrale, Në më onë, bile në Kosovë ma letë, me lesit padurushme, madje, mund të denigrohet profeti Muhammed, në më onë, nga musliman, se so Skënderbeu. Skënderbeu është i paprekshëm, edhe për islamistët, edhe për të krishterën në Kosovë. Ndërka që krejtë tjërët jënë letë prekshëm. Ose libri i Natalie Claire, maj fundit, në më onë që Jo që nuk debatohet, as që lexohet, as që shqitet në Kosovë. Halil, unë kur kam ardhur në Kosovë për herë të parë apo të dytë, habin më të madhe që më ka shkaktuar dhe më ka thënë një. Po kthjellë, Teona e kupton që kombi shqiptar në Shqipëri është kriju në fund të shekullit 19, jo, u kriju, domthonë, inicialet e para, ndërka që Klerë thotë edhe kohët ngjarë, shteti modern fillon me 20-ën, në 1920-ën, e tutje, ndërka që në Kosovë kombin shqiptore konsiderojnë prej ilirëve, sepse në kohën e ilirëve ka pas strukturë kombëtare, në onë kuptimin e sërë shumë. Dhe këtu, prandaj, këtu problemi maj malë është si në Kosovë të nëzitet debati. Dhe këtu ka rol, kanë rol edhe Tirana, edhe mediat shqiptare, jo veç këtu një grështë Quje si dush Migjena, Halila, Nejmedina, si. Problemi ju në maj malë është, hajde flasim. Unë nuk mund flas me njerës që besojnë, e që nuk duin me dit. Unë jam në gjendje me fol, me gjitha ideologjit ose rrimimet qofshin dhe ekstremist, por që ti ndëgjon argumente dhe ti jap pak argumente. Halil, për mendimin tim, ju keni një problem shumë të madh në Kosovë. Ju keni përleqen e dy fundamentalizmeve. Fundamentalizmin e nacional komunizmit shqiptar, i cili si shteti nuk lejon të prekësh mitet. Dhe fundamentalizmin e nacional komunizmit sërb, i cili e sheh Kosovën si djepin e sërbizmit, dhe vazhdon akoma me disa mite. Nuk, etnonacionalizmi i sërb, mujmë thonë që i përdoret për qëllime pushtetore në Kosovë, sepse është fare i parënsi shumë në Kosovë, olësi. Pa peshtë ma. Po jo, në arenën ndërkombëtare, sërbët vazhdojnë që ta përdorin këtë gjë. Domethënë çështjen e manastireve, kur këta njerëz që kanë ndërtuar manastire, sot janë bërë musliman edhe shqiptar, sërbët pretendojnë që këto manastire kanë lidhje me një serbi mesjetare, të cilën ata me patërpsin dhe arrogancën më të madhe projektojnë me Beogradin e sotëm. Janë gjëra që nuk kanë lidhje. Dhe për mendimin tim, problemi kryesor me të cilin Evropa ka vuajtur gjatë shekullit të 20, ka qenë përplasja e fundamentalizmave laik, e fundamentalizmave nacionalist, gjë që çoi edhe në Holokaustin. Holokausti çfarë ishte? Ishte produkt i modernitetit, produkt i ides, domethënë të kombit pastër, të kombit zgjedhur nga Zoti, kombit arian, që thotë Gjergj Fishta, apo gjaku të prishur që thon disa priftrin katolik këtu në Kosovë domethën, edhe kthimin në fenë të parëve, këto janë ide totalitariste që çojnë në zhdukjen e diversitetit. Dhe unë mendoj që filozofia që ka sot Evropë diversitetit në shoqëni e ndihmon që të qëndrojnë pushtet një elitë, një klasë politike. Një elitë që në shumicën e rasteve është elitë kriminale që kapet pas nacionalizmit për të fshehur horrloqet e saj. Por unë mendoj që filozofia evropiane është ajo që i vlen si Evropës, më fal, si Kosovës, si Serbisë sot. Domethënë, megjithatë filozofia... unë mendoj që po ndron diskursi, po ndron mendësia në vetë Evropën, ose atje që ne i themi evrocentrizmi, po ndron edhe, sepse po ndron edhe Amerika, me gjithatë, po ndron edhe ndroj, do mëonë, me ardhin Obamës. Me ardhin Obamës, unë e shon një ndrim, me gjithatë, një ndrim të mendësis, ku edhe vetë George W. Bush detyruar që ta ndroj tezën për sulmin në Irak.
dhe më honë. Prej gjetjeve që kinë se pas ka orë shkatërimit masu dhe të rume honë, jo nuk pas ka, po ne po bojmë një sulm, një ndërhyrje parandaluse, sepse na e mendojmë që kjo do të abemte. Ndërka që në kohën, kur këtë që ka bo, aj, dhe më honë ka qenë furnizimi me ujtë pi shumë i Bagdad. Me qënë se e përmënde luftën në Irak, mua gjëja që më ka pezmatuar më shumë Halil, ka qenë super totalitarizmi në debatet publike si në Kosovë edhe në Shqipëri në mbështetjet NATO-s. Unë jetoj pjesë të mirë të jetës time, jetoj në Itali, në Firenze, që një nga qendrat e iluminizmit Evropës, e humanizmit Evropës, edhe nuk e kuptoni dot se sa keq ndihet dikush kur sheh ato lloj imazhesh që vinin nga Shqipëria gjatë vizitës Bushit, ku njerëzit përhorisnin kundër një vrasësi, unë e quaj vrasës Bushit. Vrau, një, ka justifikim dhe unë këtë gjithmonë ja them evropianëve se po kjo ndikon shumë keq edhe një pjesë e madhe e tyre që mbështesin lobin serb. Në fakt një pjesë e madhe, në fakt, po jo, unë dua që se unë tani nuk po flas me ty Halil, po flas me opinionin publik kosovar. Dhe shoqëria civile kosovare veçanti duhet ta di që një nga arsyet pse kosovarët vuajtën pas luftës dytë botërore është sepse edhe çamët në çamëri është se ata u pan si quisling të nazizmit. Lufta që u bën në Irak ishte një keqje e madhe, u vran 1 milion e gjysmë njerëz. Edhe pse ne me ardhjën e Obamës sot jemi prekur nga Obama-mania, edhe Obama është domethënë është një figurë tjetër, një figurë më e mirë e asaj që Amerika duhet të jetë. Amerika që ne kemi imagjinuar në kohën e Bashkimit Sovjetik, Amerika e vlerave, e demokracisë, e drejtave të njerëzit. Ama puna është që qarqet neokonservatore krijuan një imazh shumë të keq të Amerikës. Dhe gjëja që mua më prek është ky, domethënë kontrolli total që i bëhet shoqërive tona nga këto NGO-t që shpesh sponsorizohen nga amerikanët si në Tiranë, si në Prishtinë, futja është ju e patë vet futja e Shqipërisë në NATO dhe Kroacisë, se sa kontraste pati. Në Kroaci pati një super skepticizëm publik, dhe kjo tregon humanizmin që dominon shoqërinë kroate, por edhe pragmatizmin ndaj aleancave. 18% kanë votuar kundër në referendum për NATO. Kurse në Shqipëri ne kemi si Edi Ramon, si Sali Berishën, nxjerrin nga puna ata aparatçikët e tyre, i nxjerrin në shesh. Dhe ata nuk e bëjnë se besojnë në NATO, se Edi Rama është çun nevojë psikologjike për muskuj. Falë, Edi Rama me Berishën që të dy kanë qenë bërhorisnin për traktatin e Varshavës, i kanë qenë që të dy komunistë dhe bikomunistë. Por ata e bëjnë për të mbuluar horloqet e tyre, për t'i treguar amerikanëve që shihet, ne jemi me ju, ne nxjerrim popull, ne luftojmë prandaj na linit vjedhin, edhe ne na keni mercenar. Po këtu është faji shoqërisë civile. Po ne në Shqipëri kemi pak debat, po unë tmerrohem me juve këtu në Kosovë. Ju duhet të nxisni, domethënë ju duhet ta pyesni qeverinë për çdo gjë. Olsi, problemi në Kosovë që ndon që është në shkuni marrëveshje gentlemanësh, nuk është në shkuni. Domethënë po është ekziston një marrëveshje, pala ndërkombëtare me palën me leadershipin kosovar. Pala ndërkombëtare çka kërkon? Pala ndërkombëtare kërkon ju neve stabilitet të mbrëmshëm, jo Moska dhe grupet natës, jo shuplaka për serbët. Për pak i qatë, po së qërësht për serbet, dhe ne juve pushtet pak kufi shumë personal. Bëni që ka doni. Ma dje shpërndoni qytetarëve shumic, që jemi ne, edhe shuplaka, nuk është nëjë problem. Unë miku, përkasish bashkësia ndërkombëtare, tash që prezentuhet me EULEX, si mekanizëm i bejës, i ka dërësjet për këtë pushtetin aktual në Kosovë. Dhe ata i shtërëngonë, ose i shantazhën. Ja njerëz me dosje. Përmes dosjeve të tyne, dhe ata praktikisht, një ish diplomat sloven, e ka pason një brilante, në trishton poltronizmi që kanë liderët ose leadershipi kosovarë ndaj tujve, ndaj ndërkombëtarëve. Për asyse, që nga kryetari i shtetit, kryeministri, dhe mos flasë për rëngjët ma tullat për shtetit, pohojnë me kokë, nuk guxojnë të thojnë jo për asë gjë. Prandaj, edhe i kemi punë çështë që i kemi. Nuk lejojnë debat, i mbyllin mediat ose i shtrëngojnë me masa administrative, ku ta dijone, mediat që mund të hapin debat, i qesin jashtë
ose i stigmatizojnë tek shoqënia, tek populli, njerëzit e debatit, njerëzit që spajtohen me mendimin uniform, me mendjen kolektive, i stigmatizojnë si titist, tradhtar, armiq, dorës gjatun e dikujt. E serbisë. Kanë gjithmonë nevojë për një armik imagjinar ata që e përdorin emër të kombit, domethënë. Po gjithmonë domethënë na mund të kthyjnë tregimeve të mëdha ku aty ku ju dham më shumë të ndjenjen. Këta dinë me manipulu shkëlqyshëm me ndjenjat e njerëzve të thjeshtë. E njerëzve e familjeve tona, njerëzve kryesisht padishëm. Kjo është përgjegjësia juaj e shoqërisë civile që të bëni atë që Antonio Gramsci e quan si atë zonën e ndërmjetme e cila e mbron individin nga despoti. Dhe ju duhet nxisni një debat dhe një shoqëri civile. Dgjoj se më fal se mos e harroj, mua më vjen shumë keq për muslimanët e Kosovës. Do të thon lidhja që un ka me Kosovën është lidhje shpirtërore. Un kur vi në Prishtinë, un duket vetë sikur ikin Mek, nga që kur shoh këto xhamit, kaldrëmet, njerëzit se si pin çaj, un jam shumë nostalgjik, domethënë për perandorinë otomane, nga që jam edhe studiues i saj. Edhe kur shoh njerëz me emra Halil, Zybere, Hasan, Hussein, domethënë mund duket sikur shoh atë epokën e gjyshërve të mise. Ju e shikoni vetë nga emri, se un kam emër Olsi, domethënë emri im është emri i realizmit socialist, por mua m'vjen shumë keq që këtu nuk kam edhe një shoqëri civile myslimane. Këtu për shembull në shumë raste ndodhin ofendim ndaj islamit dhe një të lutem, jo, më fal, mos ta se ndodhin ofendime, domethënë nga politikanë dhe nga kshu, edhe nuk ka një reagim. Se edhe me shumicën e miqve të mi që un flas, them për shembull kryeministi apo dikush tha diçka për islamin edhe thon kena bashkësinë islame. Ori them, bashkësia islame janë ca zyrtar që janë aty, janë pushtet, janë pushtet, po pjesë pushtetit, ata janë pjesë pushtetit, okay. Po i them, ju ku jeni shoqëria civile, pse nuk shkruani? Dhe puna, domethënë, unë mendoj që këtu në Kosovë ka një nevojë të madhe për një europianizim të islamit. Domethënë, unë nuk jam një ides që do shpikim një islam tjetër e do fshim Kur'anin, por unë jam një ides këtu që, domethënë, këta muslimanët e Kosovës, si musliman evropian, do të shohin shembullin e Turqisë, domethënë, dhe të prodhojnë një islam aktiv, vibrant, dhe t'i tregojnë vlerat, se ju jeni një shoqëri me shumë vlera. Jo. Ju keni kishat sërbe që i keni këtu me vite, me shefu që nga kohë e perandorisë osmane, keni këtë minoritet katolik këtu, që i keni toleruar dhe i toleroni, por puna është që mua më habit shumë kjo mungesa e një debati nga pjesa muslimane. Kjo ndoshta vjen si pasojë e diktaturës së Serbisë që ka shtypur shoqërinë civile. Unë me gjithë respektin domethënë, Olsi, unë mendoj se në këtë rafsh nuk pajtohem, sepse nëse unë domethënë pranoj ty si Olsi me nostalgjinë, me islamin tonë që është një drejtë madje garantuar edhe në Evropë edhe në Amerikë, megjithatë. E drejta e besimit, një ndër katër lirit që i rikthyer ish presidenti Roosevelt, ku thot se e drejta liria nuk mund të funksionoj të funksionoj një shoqëni pa katër lirit themelore, që ai thot liria e besimit, liria shprehjes dhe shtypit, liria ekonomike dhe mbi gjitha liria nga friga. E këtu që asnjëna prej këtyre lirive nuk janë rikthy edhe nuk funksionojnë, që gjitha këtu katër liri shkelen, unë e kuptoj këtë. Mirë po, tash, aqë sa unë pranoj ty si Ulsi me fen, me islamin, me nostalgjin, me gjitha këtu, tash edhe ti duhet të më pranosh mungë që nuk investoj normal shumë të liri, sepse normal për mungë liria do me thonë diçka krejtësisht tjetër, liria shkollimit të mirë, liria e mërqenjes, kjo liria ekonomike, liria e shprejes, ose e shtypit, sepse jam njeri shtypit, edhe me intereson bitë gjitha liria e shtypit, që unë me shkru, ato që menoj, edhe mus me posë konsekvenca në shoqënin Kosovarës, në balafaqim me pushtetin në këtë vend. Dhe unë dhe më honë, evropiant, ose kjo islami evropiant, dhe më honë, nuk është që toleruhet, po pranohet si vlerë. Dhe unë nuk menoj që as Amerika, dhe as Evropa që në sens që janë të orientume
në shkatrimin ose në shujën e islamit. I kanë disa friga, që shi kemi edhe ne. Një sekund, të nërpres, Evropa... Ka paragjykime, po, ka paranoja, po. Jo, është diçka, kemi diferencë madhe ndërmjet Evropës dhe Amerikës e para. Evropa shumë herë më tolerante, se sa Amerika e kohës Bushit, mund të themi, se Obamës është ndryshe. Por un problemin më të madh e shoh te shoqëria kosovare që është intolerante. Ne kemi rastin e një vajze këtu me Shami që punonte në SOB, mbaj mend disa vite më parë, që u çuan në një delegacion në Gjermani edhe pati disa delegat kosovar që u tërhoqën nga Gjermania pse thonin kjo është me Shami. Unë nuk e shoh problemin te Evropa. Dhe për mendimin tim, elementi më pozitiv në shoqërinë kosovare që sot është prezenca e SOB-s, e ULEX-it, etj. Janë këto organizma që po mundohen të mësojnë kësaj shoqërie të tolerante. Unë e shoh problemin te mentaliteti nacional komunist që disa njerëz kanë Kosovë dhe kompleksi inferioritetit që ata kanë ndaj perëndimit, se thonë meqense se këtë problem e kemi edhe në Shqipërinë. Biles unë mendoj që një pjesë e burimit të islamofobisë dhe racizmit që Kadareja ka kundrejt islamit vjen nga kjo, sepse ata hecin me atë mentalitetin e vjetër stalinist që o me mua o kundër meje, edhe ata thonë që neve perëndimi po na pa si musliman do na zhdukje, do na vrasi. Perëndimi e di se kush jemi ne. Unë kur vinë Kosovë, do më thënë, për mua Kosovë është shumë herë më popullat besimtare muslimane, se sa është Turqia apo Irani, unë kam qenë Teheran, të shikosh rinin e Teheranit, habitesh, edhe kurse këtu në Kosovë, ndjehet islami shumë, unë isha në Sarajevo, edhe Bosnjakët kanë gjithë ata intelektual, niveli popullatës unë këtu shoh që është shumë herë më fetar, bajmë në vitin 2005 kam lexuar një raport të NATO-s, mbi devotshmërin fetare në Ballkan dhe kosovarët ishin disa nga njerëzit më praktikant, po problemi është tek shoqëria civile apo tek ata njerëz që din të shkruajnë shqip, un kshu i quaj domethënë, apo që din të shkruajnë toskërisht, sepse problemi është këtu se jam disa ofshë ulsi tek ndjenja e inferioritetit në Prishtinë, për shembull, në Prishtinë në viteve 30, 40, 50, ndoshta deri në vitet 70, po qëse nuk mëson turqisht, nuk e mujt me mos statusin e qytetarit Prishtinës. Vetëm familjet dhe njerëzit që e kanë ditë turqisht, e kanë mërinjë atë status qytetarit, shehrli. Ndërkash, të tjerët kanë mërët, do më honë, jashtë shtetit, jashtë të regjimit, jashtë kulturës, si model kulturore po flasë. Tash, e din që farë procesi, do më honë, absurd në dorë në Prishtinë. Familjet akademike me të shkollum familje, nëse fëmija i tyne dhe vetë nuk din të flasin si në Tiranë. Toskërisht. Jo si në Tiranë, toskërisht. Ata... Se gjua Tiranës është version gjegnishte, po, se Tiranë si i vjetër den, babaden, nuk thot si jeni, po thot shkena plako. Po, edhe është version gjegnishte e që është shtypur. Në Prishtinë është bon mund, për me mos statusin e shqiptarit nacionalist, etno-nacionalist, ose thuj edhe nacional-komunist, për me mora status, dhe mund t'i dush me mësu, me përë që t'onë, dhe si e në verhoxha. Verjot, e kanë shumë problem, kanë nështa problem, kanë mongët, nështa dhe nej defekt organika, nuk po di që nuk mojnë me thy gumën, dhe s'kanë me mujtë asë njëherë me asimilu komplet. Êshtë diska që mësot, që në vogli. Nështa asë nuk mësohet, nështa ka diçka me të lejme që zërëm të nanë Kosovë. Allah, Allah. Mirë po, kush, pse, do më honë, qenë ka detyrimisht une me folë sin Toskni? Sin Gjirokastër. A është e do mëzdoshme? Nuk është e do mëzdoshme. Une pranoj, unë një kosisht olë si di, jo me i folë, me i shkru. Edhe standardin, edhe gegnishtin. Unë mbaj mend para ca kohësh me Gjenk Elmendi kur botonte revistën Java, nuk e di a del akoma apo jo, kishte bërë një artikull bukur Gag is Beautiful. Ju duhet të jeni krenar se është tingëllon shumë bukur gegnishtin. Edhe njerëzit nuk do ta kenë këtë lloj kompleksi. Absolutisht, shikoj, mua më ndodh në Tiranë debat në opinion të Blendi Febziu dhe jam i kam domthonë ballafaqim kryesisht me Pascal Milion. Dhe Pascal Milion Kosovë nuk njëhet gjithasht si profesori historian, po njëhet ma shumë si ish ministri i punëve të jashtme, si një farë vazhdimësie e shtetit shqiptar i këti nacional komunizmit shqiptar. Dhe tash, kosovarët e mi, familjarës e të rejëzit, e din që farë më thonë, hej, a din ku shosht
qysh ti mu me kundërshtu Pascal Milon. Allah, Allah. Dëmëhon ata mendojnë që njerëzit e pushtetit, ose që e mbëjnë një farë shqiptarizme, si pas mosës tyne, janë të paprekshëm. Janë ata... Po nuk i përmëndet ishe në 96, në Pascal Milo u rështua me rebelimin vorjëve period, kunder qeverisë Sali Berishës? Ma jo veç ajo, ka edhe probleme shumë të tjera. Edhe 96 në shkon të Bruxelles edhe kuraj me një levizje, me një tjali dëshëron me fshi krejt identitetin dhe historin 100 vjeqare spaku të veçantë Kosovës. Halil, ju në Kosovë duhet jeni më krenar për identitetin tuaj. Ose, nuk duhet të keni këtë kompleks inferioriteti. Jo, jo, absolutisht. Mua, dhe më thëmë pëse më pëlqen mi gjenë Kilmen, më pëlqen... se i kam parë një seri artikuj se i nuk është mes nesh. Jo, po, njërë në bajë mund kështë e bëjë një shkrim don't panic, I'm Muslim, do më thënë. Mos ki frikë se unë jam musliman. Po, edhe unë e pëlqej këtë luj këm gullje, do më thënë edhe krenari për atë që je. Mi po, ollë si këtu në debatën e fundit të rreth Rosi Duka në Drenic, që deportohet me një vendim një gjukate dhe me policinë e Kosovës, dhe Rosti Kqira, këtu është vetëm një problem. Rosti Kqira rikthehet në skenë për me u balancu, që me thonë, këta të Kqi, na të Kqi. Pse na gjithmonë me bo balancë me të Kqijat? Hajde të balancuemi diçka me të mira tona. E bon islami, ose pjestarët e fesë islami këtë mirë, ne e bonum këtë mirë, jemi vlozër për katë mirët. Pse po dojnë mu balancu me të Kqija? Rosti Kqira ma së tre vjetëve, rikthehet në debat, për me thonë që edhe ju i një të pushtë. Po pëse që a vërë kjo hoqë e Skënderajtë, se unë nuk e kam djekë debatë. Jo, kjo është një rast, do më onë, i qëditë shumë. Unë me sa pashë ishte diku që kishte bujë një gjami. Kjo është përfaqësu si një shoqate e bamirë se të regjistrumet në dikun në Birmingham të Anglisë, po që është shoqate islame, po kjo e ka morë edhe rolin e bamirësis, rolin e nënës të rejës në Drenicën e mjerë dhe ignorante, në më onë, 20 euro për familje në mujt, dhe në gjami, fmit e tyne, në mund këtë ashe ka uzurpu një mënyrë pa leje në bashkësisë islame, një gjami, dhe ato e ka bo internet, e ka bo shkollë, konvekt. Po, e është e keqe këtu? Jo, e keqe a është se një peticion, që nuk e di a ka pos politika po jo, ndërhyrje politika aty, nuk e di. Mos ka dashtë i marri ndonjë rëshvet, more, dhe si ka dhënë rëshvet këtë? Nuk përjashtoj, nuk pa agjykoj, mirë po, aty dhe një pjesë e komunitetit atje, që e akuzon, këtë zotin Duka, e akuzon madje denë për mosat prosecutionit. Po pse nuk e hodhën gjysh atë po e dobun nga Kosova? Në këtë rast po marr edhe. Pse nuk e hodhën gjysh? Po ti ishte në komunale të thotë Skënderoj ka marr vendim për nuk jom prokuror, domethënë unë ta prezantoj. Unë kam parë vetëm nga larg, pashë pati një konflikt. Edhe unë e kupton nga larg. Unë habita shumë domethënë se vllai ti është mufti në Elbasan. Biles unë e pyet atë si është puna, ai më tha, Olsi tha në gjatë luftës tha, kemi mbajt 70 kosovar tha në shtëpi tha me ngrënë me të fjetme. Nuk e mohoj. Kurse neve tha shive se si na dobuan edhe unë personalisht e kam parë, nuk e di, sjellja më duk jashtëzakonisht jo logjike. Qoftë se ky kishte bën një krim, ta çonin në gjykat, ta fusnin në burg, po mënyra se si u dobua, domethënë si u. Do të më shumë kanë pas frikë edhe paranojë se sa po, se sa korpus delikt. Olsi, edhe një shkrim i juaj ka, po tëm, ka hap debat fuqishëm në Shqipëri ke pas reagimi, është fjala për Turk Elhamdyrillah, po, do të thotë. A kom nevojë ta citoj, kom nxjerr aty pikërisht nga shkrimi juaj diçka kur ju faktikisht thoni se keni thënë se shqiptari ky që e njohim sot nuk ka ekzistuar gjithmonë, por është një fenomen historik dhe ka një datë të lindjes. A kom nevojë ta citoj më tjetër, apo pse ky reagim kaq i fuqishëm ishte në Shqipëri, kishte edhe nga gazetare, media të shumta. Disa kontestonin pjesa dërmuese të thotë ishin. Puna e këtij shkrimi është pak shumë pjesë e debatit që ndoshta në Shqipëri ka hapur Natali Klajer apo Shmidi në lidhje me pyetjen e apo vënien në pikë pyetje të shumë tabuve që ne i marrim për të shenjta në shoqëritë tona. Edhe një nga ato është edhe ekzistenca e kombit. Këtu besoj se bijem dakord me Halilin. Kombet janë disa krijesa. Si thot Allahu në Kur'an, çdo gjë krijohet edhe vdes. Mbaj mend Edi Durhami vitet 1911 kur vjej në pikë pyetje e ardhmje e shqiptarëve në Ballkan,
thoshte disa kombe lindin, disa vdesin. Në atë kohë ishte ndoshta në pikpyetje a do jetonin këto fiset shqiptare apo jo. Dhe në këtë shkrim që un kam bërë, domethënë që e kam botuar në Tiranë, tregoj pak a shumë mbi perceptimet që njerëzit kanë patur në Shqipëri, por e njëjta gjë ka qenë edhe në Kosovë përpara krijimit të shtetit komb. Halili e citoi pak më përpara. Në Ballkan, si pasojë e fenomenit qytetërimorizues të perandorisë osmane, qytetet u themeluan për rreth medreseve, xhamive dhe lingua franka e kohës ishte otomanishtja. Dhe njerëzit që jetonin nëpër qytete, klasa e ngritur flisnin turqisht, shehrlia, jo turqisht tamam, po osmanisht. Dhe së bashku me konceptin osmanishtes në mesin e myslimanëve, pasi siç ne e dim, në perandorinë osmane nuk ka patur kombe. Kombet lindën me revolucionin francez në shekullin e 18. Kurse në Ballkanin në vërtetimin tonë shumë më vonë, shumë më vonë, shekullin 19. Ne jemi 200 vite më mbrapa, domethënë, njerëzit në atë kohë nuk e ndanin veten si shqiptare, serbe, greke, bulgar, por e ndanin veten si turk edhe kaur. Edhe në këtë shkrim un citoj ata që ne i quajmë rilindas në Shqipëri, njerëz që nga Mitat Frashëri te Mehdi Frashëri te Eqirem Bej Vlora te shumë veprimtar dhe rilindas katolike dhe ortodoks, të cilët ankoheshin, le të citoj këtu Mustafa Krujën, i cili thot në vitin 1912 në Durrës kishte vetëm 10 shqiptar. Ndoshta shumë njerëz kur ndigjojnë habitën thonë a është duke bo hajgare ky me ne apo çka. Çu thonë kosovarçi apo? Edhe ideja është që njerëzit nuk e kanë patur të zhvilluar iden etnike në kohën e perandorisë osmane. Pasi siç dihet përpara të krijimit të shteteve kombëtare, Evropa juglindore sundohej nga dy perandori multietnike, që ishte perandoria austro-hungareze dhe otomane, ku njerëzit ndaheshin në bazë të fesë dhe jo në bazë të gjuhës. Dhe ky koncepti i shqiptarit është koncept që u zhvillua pas krijimit të shtetit kombëtar në Shqipëri, apo më saktë pas viteve 1923 dhe që unë mund të themu finalizua në vitet 1960. Unë titullin Turk Elhamdulillah e kam marrë nga poezia Esad Mekulit këtu në Kosovë në vitin 1953, kur Esad i thotë, nuk i mbaj mend vargjet, po janë shumë të bukura, thotë, erdhi Turku, na pushtoi pak a shumë, edhe i bindi njerëzit tanë, e thonë njerëzit tanë Turk Elhamdulillah, se Esad ishte indikuar nga enverizmi dhe nacional komunizmi dhe donte që edhe këto popullatat që ishin këtu, do më thëmë shqip folse, ti binte që nuk janë turq, por janë shqiptar. I njëti proces nisë në Shqipëri edhe më herët, ku do më thëmë ne kemi shteti kombëtar, qarë bënë kur vjenë në Shqipëri, merë njërës me mbiemrin Milo, me qënë se ma përmënte Pascal Milon më parë. E mund qëtë Milo Takis? Jo, kemi patur Spiro Milon e famshëm në Himar, i cili ka edhe deklaratën e famshme të Himarës dhe shpallin e Republikës Vorjo e Pirit, që thotë ne jemi e Piriot, jemi Grek dhe ne nuk e njohim Shqipërin. Kemi deklaratën e mirëditorve me Gjon Markagjoni në 21-shin, kur Shqipëria është në lidhjen e kombeve, që thonë nuk e njohim qeverin apo yçymetin e Tiranës, siç ata e quhin, pse e quhin Ahmet Zogun turk, edhe gjithë këta tjerët. Edhe në shkrimin tim unë tregoj se si kemi, domethënë, se çfarë shteti kombëtar bën në Shqipëri, domethënë. Këtë tregoj në studimin tim, jo në shkrim. Studiuz modern thonë se kombi është variabël, e cila ndryshon. Mund prej një kombi mund të krijojnë ndonjë dhe të krijojnë disa kombe. Unë ju them si argument, merrni ndonjën e malazezve sot me serb ose gjermanëve me austriakë nga gjoku trulli dhe gjuma. Karadzhi që ka bëu gjumën malazeze. Normal. Gjuhën serbe përkatësisht. Mirë po, domthonë ata e shohin interesin, po e konstruktojnë një kombë të ri, sepse është interesi tyne, për mirëqenien e tyne njerëzve që jetojnë aty, sepse nuk duhen të identifikohen me dikon qoftë për shkaqe politike, qoftë për ekonomike, qoftë strategjike, janë interesa tyne, du t'i pranojmë si t'il. Dhe unë tash nuk mund t'i them një malazezi, ti je serb, qa po më shetë manë. Unë e kumë i thonë, po të respektoj, ti je një malazez, apo a ndilë vetën si t'il, po.
Ne kemi edhe shumë fise katolike, shqiptarëse në Maltëzi, që janë slavizuar si pasojë besimit edhe nga që nuk donin t'i pranonin myslimanët si shqiptar, i quonin turk. Te ky debati që u hap për këtë Anton Kësirën, një shkrues Salika Bashi nga Parisi përmendte që Anton Kësira një e dy rrugovën e quante turk. E është një shkrim shumë interesant, e lexova. Po e lexova dhënë. Ekzistojnë këtu është një problem ulsi tek problemi i janë tri rase që kanë ndodhur në Kosovë më domthon më akademike, sepse kanë dalë media, ka plot incidente kësaj natyre ndërfetare. Ndërka që tri rase janë të nivelit medial, që janë medializu. Është rasti Shefqet Krasniqit, një hoqë qëli shkruun kolumne javore në një përdiqme të kontrolume për i qeveris, dhe i publikon ato bajzlakun që thërëm të na, ligjeratat ose predikimit e ti në Radion Kosova Lirë që po ashtu vjen nga lufta u qekes. Dhe më një radio e rritun e organizume në malet e Kosovës. Këtë oke, okay, këtë regull. Direktu. Dhe aj kur e fynë nonën Terezë, dhe më si personalitet i kultit kështerë, Si e ka fyrë? Thotë se, dhe më ajo do të digjet në ferë. Po mirë, ku është e kështë? Po nuk e di unë, nuk para gjykoj se di. Po Martin Lutheri dhe John Calvini ka thënë papa do shkojnë në xhehenëm. Nuk e di. Dante Alighieri që nxënësit e mësojnë në Universitetin e Prishtinës ka thënë profeti Muhammed do shkënfer. Po edhe për mua Kopërniku ka thënë që do shkojnë në ferë. Për mua Hoxh Krasnicis ka bënë në gjuna në atë rast. Po problemi është që në debatet tona, në pozicionin që sot, pasi kjo ishte se po tip derisohet thën një mit. Duhet të kesh disa argumente. Plus, a i thot që kjo grue e kultit të kështerë, ka qenë një, si mu shpëri, i ka ndru meshkujt, thot, kur ka dasht. Po ndasht. Gje që nuk e dim. Oshë para gjukim. Spoko është olë si para gjukim. Po mirë, do më thonë... Mbi gjitha ti po e fynë kultin e një feje tjetër. E, aty është problemi. Nëna Tereza është e lumnume. Është e lumnume. Dhe është kult i një feje tjetër. Islami real, ose buri mërë, nuk besoj, nuk jom një osi mirë që e toleron fymjen e një feje tjetër. Këtu këtë drejtë, do më thënë. Dhe këtë do më thënë e përdur, logikisht, ka të drejtë. Nëse thotë që kjo digjet në ferë. Sepse nuk është bindë, dinit islam. Do të thonë, për çdo besimtar të fesë tjetër, besimtari fesë tjetër është në terë. Zoti Duka është e një perfekt taktikën edhe strategjinë e mobilizimit masave. Revolucioni bëhet me fukarënj, me mjerim social edhe me ignorancë në kuptimin e dijeve. Dhe ky e përdor atë katun të Drenicës. Për me mobilizu masat rreth një ideologjie, ose ideje, ose feje, ose themi çfarë do të themi. Se kjo është me njëri që një perfekt, deri në perfekcion, mobilizimin e masave, që për mua është domthonë shumë i afërt kushërim me Marxin. Ndërka që problemi i Anton Kësirës në Detroit, Shtetet Bashkuara të Amerikës, është këtë jashtë logjikës, normale, sepse ai fyn, jo që i fynë musliman, e këtë dynjos, i fynë kombin e vetë, bashkëqytetarët e vetë, me shtarët e vetë, madje, sepse ka shumë viktima besimit katolik që kanë rënë luftën e Kosovës. Dhe ai, vetëm se i mungon, ose e ka në nënvedije urejtën nda islamit, që mund tjetë, nuk jam psikolog, po duke se është, ose edhe probleme me gjuën. Ai, gjuën ati është skandalose jo logike, sepse Kasopi Balkanit, Milošević, kur nuk tha se unë do t'i rjep qanë musliman dhe shqiptare, për tha terroriste, që përmacenojnë shtetin, dhe së janë lojal, da i shtetit tim, do t'i vras. Bin Laden, mas në mrejt shtatorit, nuk tha se me urdin tam, janë vro diso qanë Amerikanë, ose Hebrej, ose kuta djune, për tha ekspansionistet, Amerikanë, imperialistet, edhe njerëzit që jonë kunder me, unë po i vrasë, nuk tharë qantë, asë njëherë. Dhe kjo e përdojnë një fjali që është jo logike, kjo e përdojnë një retorikë jashtë me devijacionet të mërshme logike, edhe madje dhe psikike. Dhe në këtë rast, do më honë, e vetë mja që do të ishte
normale, po që se do të ishme natë konstituum si shoshni në bazat qytetaris, qytetaria kishme nëzirë jashtë një njëri tilë. Në mund, me okti, ose do heqes, ose do është t'i kërkosh autoriteteve kishtare që ajës mund të mboj mesh. Një njëri që li fynë viktimat, mbi gjitha. Ka pas probleme, kemi na probleme tilë me masakrën në Gaza. Një dorë njerëzit në Kosovë kanë bërë masakrën në Gaza. Kanë në mirë ja ka bo, publikisht, shtu. Cili, kush e ka për mirë? Izraeli që i ka vra njerëzit? Po, e fundit, do më honë. Kjo fundit, bombardimi fundit i Gazas, do më honë. E kanë bërë. Vitin e kalumë, kur ishte? Një vjetë e gjysë, nuk ka, e kanë bërë. Mirë po, masakra vetvetiv, krimi vetvetiv nuk mund të justifikohet. Shikoje, Turqit jo në alat shumë fuqishum të Amerikanëve, alat madje strategjik. Mirë po, me gjithat, vlerat e një shoshnije si shtetë e bashkume të Amerikës, po e kërkojnë që Turqia du të apranoj krimi ndaj armenëve. Sepse duhet. Dijo, se, në qëmë se flasim për genocidin armen, unë mendoj që kështë një qështë politike. Shumë intereson Turqit, pse Turqia moderne, ku i konvenon, thirët në perandorinë osmane. Ku nuk i konvenon, bon një shputje, dhe jo, ne jemi shteti modern turk, se jemi otomanizm. Në qëmë se flasim për të ashtë të quajtur një genocid armen, se po dalim nga tema në temë, unë mendoj ky është një projekt politik që përdoret nga lobby armen, i cili ka synime territoriale për coptimin e Turqisë. Unë para ca kohësh pata një debat me Tarik Ramadani. Tarik Ramadani, besoj e ke dëgjuar, në një intervist me një media armene, ka njohur genocidin armen, dhe unë edhe disa intelektual turq u prekëm shumë, sepse në kohën që kemi genocidin armen, ne kemi edhe genocidin e shqiptarve musliman në Ballkan. Kemi genocidin e çantëve. Sak. Por as parlamenti evropian, as parlamenti amerikan, as parlamenti francez nuk i njeh. Unë i njoh qarqet, një sekond lutem. Jo. Unë i njoh qarqet çame aty në Tiranë. Ata sa herë trokasin nëpër dyert e perëndimit dhe i thon njihni genocidin ton. Nusja ime është çame. Ajo akoma i ka pronat aty në çamori. Ekziston frika humbjes pushtetit ojse. Jo, nuk është punë. Nuk shoh problem tjetër. Shteti grek me kalloj ideja greke ulsi. Të lutem një teori edhe një historiografi njësi krijes kriminale. Një sekond lutem, më është vendosur se më fal, më fal, më fal. Të lutem ta mbaroj pikën. Ideja e gjenocidit armen është një kryeministri Erdogan tha diçka shumë të bukur dia nëse nuk jam gabim në media. Në lidhje me ata që votuan rezolutën në Amerikë, tha sa nga këta persona kanë lexuar në gjithë për historinë e Perandorisë Osmane. Po s'mund ti paraqykoj. Më fal, që mund të ketë ndodhur gjenocid armen, mund të ketë ndodhur. Por puna është kur një shtet e merr dhe si, një mund të për ta marrë fjalën gjenocidin armen, na e mohojmë edhe së Belizën, lutem. Një sekond lutem, jo, më le ta mbaroj. Kur një shtet e merr një ndodhje historike, gjenocidin armen për shembull, dhe e shenjtërizon, siç ka ndodhur në Francë, dhe fut njerëz në burg që e mohojnë atë. Kjo tregon që ai nuk po përdoret për qëllime humanitare, për qëllime historike, po përdoret me një prapavi politike. Dhe kthehet në një tabu. Defaqitizim, deputetët turqë. Neonazistët burguesë në anën gjermanike. Sepse ajo është një duhet mu denazifikuar diqysh. Po mirë, dëgjoj, duhet të denazifikohet, por denazifikimi është një temë tjetër, por kur flasim për gjenocidin armen, perëndimin, nëse është me të vërtet kaq humanist, ata duhet bëjnë në të njëjtën kohë edhe gjenocidin ndaj turqëve në Ballkan, edhe gjenocidin ndaj muslimanëve në Bullgari, edhe gjenocidin ndaj kosovarëve në Serbi, edhe në Kosovë, edhe gjenocidin falimrët, edhe gjenocidin ndaj çanëve. Gjenocidi, nëse ne venisim shumë me gjenocidin ndaj kosovarëve është shpagu. Domthonë si shpaguar? Një Mark Veller është një teorik i drejtës ndërkombëtare, thotë se Kosova ka fituar një vetvendosje është dëmtuese. Po për çamët pse nuk e njeh njerëzit? Për shkak të gjenocidit pikërisht, për shkak të mosave shtënguese të një regjimi në cilin kanë qenë kosovarët, ne praktikisht e kemi marrë hisën tonë. E morët, po me gjitha të kosto, ama. Prandaj, kosto e o kosto, gjitha shtetet edhe kombet ju në kriju për mes si probleme shumë lojë. Gjithë e gjenocidit armen mund tjetë temi një debati tjetër, dhe më thënë që... Nuk jo misoja në dolci. Nuk ka lidhje me debatin tonë. Problemi është që denimi i një krimi, se krimi nuk ka moshë.
Krimi duhet dënohet kush pa më për asysh kush e ka bërë dhe kur ka ndodhur. Edhe tash kërkesat amerikane për një rezolute në Kongresin Amerikan për dënimin e një krimi, unë mendoj që është konform me vlerat amerikane, çështë e sotshme amerikane. Dhe pse tash pse fiksohet Turqia ta planoi? Sepse nëse ne e folim Turqinë dhe e shtim BE, ne tash, lutem, u shpreha keq. Nëse BE-ja domthon, pa kërku falje dhe pa një gjenocidin armen, e fut Turqinë në BE, atër problemi është që Karadzhiqin du të talirojnë për i burgut. Po Grekri do ta njohin gjenocidin ndaj Turqve në Shqipro? Unë menoj se po. Ndaj Turqve në Shqipro? Po ndaj Turqve nuk kam shumë dhona. Dijo, Halit, është diska, më falë. Ndaj Qambe e din përëndimi. Po, ka informatet bolshme tashmë. Kjo nuk është pjesë e debatit tonë, vetëm që ta mbyll, do them këtë gjë. Perëndimi shpesh, kur merret me muslimanët, ka standarde dyfishe. Perëndimi kërkon për njohjen e gjenocidit armen për vrasjen e 2 milion armenëve, kur deri në këtë moment që ne po flasim, Amerika nuk i ka thënë akoma m'fal Irakut për 1 milion e gjysmë njerëz që u vran 5 vite përpara. 4 vite përpara. Problemi vetë në Irak është diskutabil ulzi për arsye se po luftojnë edhe po vriten sektet. Po mirë, po kush i vuri sektet në luftë? Nuk i vuri Saddam Husseinit. Megjithatë kjo është një debat tjetër. Debat kësaj tjetër. Pajtova. Kisha lutur dëgjona, kemi shumë çka më bisedu, jemi bukur ka fundi emisionit, megjithatë po dalmë edhe me një tjetër. E shefse s'na bën armena apo? Edhe si po, është një çështje shumë e ndihshme për folur, do thotë herë edhe e kontestuar, ka pas reagime kë dallimi mes shqiptar dhe kosovar. Halil ka qenë pjesë e shumë debate edhe në Shqipëri edhe këtu. Mundësisht a ka mundësi edhe okay. Mas po edhe mon unë për krimin e kumbëve mësoj, lezoj edhe jam në suazat një debati teorive moderne politike, në mon që të njës prej Anderson që thotë se kumbët janë konstrukte politike, konstrukte ose grupet imaginume politike, deri te Urs Altermat, Dominik Schnapper dhe këtë teoriket e kohës së re ose dijeve moderne që nuk e interpretojnë historiografin edhe krijimin e kombeve nga prizmi ideologjik, por nga faktet e thjeshta shkencore dhe kësaj unë i besoj. Unë i di debatet se jam në rjedha në Shqipëri me librin e Schmidtit, me librin e Natalie Kleyer, me madje edhe me tezat ose botkuptimet që i bën Zoti Luboni ose Jazegji ose madje edhe Enis Ulstarova disot e tjerë. Në mënëso është një elit nacional komuniste që mund të them që është në bindje edhe në teori shumë rigide, shumë totalitare, dhe është një shtërisë e njerëzve që i thujnë, okej, okay, nëse do debat, dhe gjo ma mendimin tam, kom drejt me mendu në dyshje dhe i kom, edhe lejom që këtë mendim të argumentoj aqë sa di dhe sa mundem. Mirë po kjo në Kosovë dhe më honë nuk lejohet, në Shqipëri me gjithë problemet, në Kosovë kontestohet edhe një historian, që nuk është historian, por ka bonit mirë për ne, për Kosovën, dhe më honë kjo është me kjo Malkolm, që është kërë në shërtë histori, që është historia marë ali e Kosovës, zeshëm ose zeshëm, historian tonë nga gjeluzia, nga mosdia, ignoronës atyune, e mohojnë. Thojnë, jo nuk e panojmë se thire shumë në dokumenta sërbe. Po kush në ka fajnë e se sërbet kanë arkeve dhe kanë dokumenta në skemi? Kush në ka fajnë? Ne jemi fajtorët, ne i djegum arkivat, ne i djegum bamendjen, sepse mendojmë dhe gjykojmë me atëhezin, me rovin e turmave. Turma ose kamera televizive, që akon fokus, e merë, jashtë nuk pranon kur gjo. Dhe këte duhet ta, ne si debatu, si intelektual, si gazetar, si historian, si duhet definitivisht këputmin nga mendimi kolektivist. Mendimi kolektivist ka përru gulagun. Bëhon, sepse u dosh një mose modhe njerëzve me votu dhe me pranu Stalinin, për me ndodh gulagu dhe me ndodh vrasja e miliona njerëzve, ta zom. Ose u dosh miliona mu mobilizu me Hitlerin pushtet, edhe me djek në furat të gazit miliona tjere. Bëhon, prandaj, nuk duhet të rëshosum në debate ideologjike, pa dit, pa lezu, kolegët e mi, shumë kolegët mi, që janë të konstruktuar në kuptimin nacional-komunist, thonë, po lavra shkruan Malcolm,
Oliver Schmidt, Natalie Kleer, janë të shitur tek serbet. Natalie Kleer, madje shqiptarët nuk e kanë pas as në kodin zakonor me fy femnat. Thuin ajo është një, më falni në shprehje, një kurv që është e bashkëjeton me një serb, dhe Serbia ka dhonë shumë pare me shkatu mitet e shqiptarëve. Kujna i ha pala për mitet e shqiptarëve, fundi fundit. Kanë qështje dhe ma dhe, po shkel, sa shkel, dija o dije, i ka hyu asoj pune e qëtë i del në kry. Serbia do Kosovën pa njerës, nuk e ka problem në jeni shqiptara, musliman. Vazhdimisht historiografinë në Veriste dhe në Kosovën, vazhdojnë Kosovë sot, historiografia jonë nuk e nje kontributin e protestantve shqiptare, në alfabet si do mos, dhe në kryimin e një ideje të shqiptarizmes, në fund shekullit 19, ta zonë. Fillim shekullit edhe në fund shekullit, do mon, në qëtoj 100 vjetë që në shekullit 19, do mon, nuk e nje rolin e bektashinve, absolutisht, që si pas Kleer, del që ata kanë pos një rol shumë dominant, deriso... Biles për mendimin tim, ata janë, biles, ata mos tishin bektashit, nuk do kishte shqiptarizm... Ollë si në rëmë Vesil Hoxhi është shkru si po i abetarës pa Shqipe, me një të faqe. Po është me gjithat abetarja e parë Shqipe, me do shkrunja, shkrulla Shqipe, i cilë është protestant. Por, kur kusht asë një historiografi, në zonësve të nuk e umësojnë këtë fakt. Jo vetëm protestant, po një pjesë e këtyre kanë qenë edhe mason, dhe puna është që këto fakte nuk njihet. Por unë, në qëse do dilja të bektashizma, unë mendoj që janë bektashit, dhe për më tepër vlezrit frashëri, ata që e bën projektin shqiptarizues realitet. Se po mos tishin këta musliman që të flisnin për komp, idet e protestantëve si qirjazve apo e veqilharqve etjerë, dhe konceptin që ata kishin mbi kombin, ishte koncept kristian, por janë vlezërit frashëri, Abdyli, po Samiu me Naimin, ata që bindën një pjesë të muslimanëve tosk, do më thënë, që mund të krijohet një shqiptarizm. Vonan, praktikisht e përmend për herë të parë shqiptarizmin edhe një, që po ekzistu ka një kombiri, një i huj, absolutisht, derisa shqiptarës i po duket, shumica që Kleeri që në Shqip fals, kanë qenë të lumtën në perandorinë osmane. Në shtetas, mirë për problemi, kom kryimi fillon me rilindjen, me romantizmin dhe rilindjen në Evropë, edhe projektohet. Më falë të të bëjt disa... Edhe në brana për andurisë së mone për kasisht e shqiptarë. Më falë të të bëjt disa citate nga Eqeren Bejvlora, se unë, do më thënë, kam një simpatit të të mërshme për atë njëri. Edhe në që se të kujtohet në kujtimet e ti, a i thotë, deri në vitin 1906, thotë, dy të tretat e popullit tonë, thonë, për vetën e tyre po të pysnin se qarje, thonin Turk elhamdulillah. Kurse një e treta i shikonin si kaur, thoshte. Dhe në një vënd tjetër tregon në vitin 1921, thot, kur Tirana, thot, u sulmuan nga bandat e Elezi Sufi, thot, dhe Ahmed Zogu i mundi ato banda, thot, unë takova një dibran, thot, që ishte ullur buzruge dhe ishte shumë i dëshpëruar. Dhe i them, qëfar ke, zotëri, i them, pse je ka që i dëshpëruar? Thot, e qërem be, i thot, qar është kjo Shqipnia, Marjau, thot. Ne, thot, dibran, thot, kena luftu me Turkun, kena luftu me Shkaun, kena luftu me Grekun, ne i kemi mundur gjitha, po qar është kjo Shqipnia, thot. Ose për ndryshe, Hasan Prishtina në kujtimet e ti, thot, kryengritit që u bën Kosovë vitin 1911, nga Isa Boletini dhe Riza Bek Gjakova, nuk u bën për Shqipni, se si kur unë ti tregoje atyre që ne du me bën Shqipni, ata do në kishin vra, se për ata Shqipnia ishte kufër, si të mohosh Allahun, por ata luftonin me pështu Bab Sultan Hamitin nga Burgu dhe luftonin kundër gjënturgjë. Jo, olësi, është problemi mungesës dijeve humane, mungesës historiografisë, mungesës shkollës, kështu totale, shkolla është mjerim në Kosovë dhe nuk kanë asë interes elitat politike, kulturore me imsu, fëmin me qenë me djehapur edhe me njek të vërtetën dhe vetën të vërtetën, por e njek një të vërtet konstruktume, ose të projektume prej pushtetit, prej elitave politike, kjo është okej. Mi për problemi të identitetit, kur flasëm, realisht termin Kosovar nuk e kanë shpi Kosovarët. Kur shqipari? Shqiptarët e Shqipërisë. Shqipni thena, Kosovar edhe Maqedonca. Si term. Biles unë e kam vënë re që shqiptarët e Maqedonisë u ofendonin me në vite 90. Na thonin, kujt i thoni Maqedonca jo? Serbët, në mënë kërë kanë dash me të ofendu, kanë thonë shqiptari, dresht me brina, nuk e di qka, kurse shqiptarët e Shqipnisë e kanë shpik termin Kosovarë.
Dhe Kosovar na trajtojnë edhe na quajnë edhe na njohin edhe sot e kësaj dite. Po përdorim edhe në koncept krahinor ama. Mirë, edhe si koncept krahinor po. Mirë, po çfarë ndodh? Po një komp në kuptimin e shekullit 19 tash po flas, duhet përpas gjakut, gjuhës, kulturës, duhet të kesh edhe histori të përbashkët. Harohet që historia e përbashkët ndërpritet në 12-ën, 13-ën. Ne jemi zhvilluar kondita historike këto 100 vjet e fundit krejtësisht tjera. Në rrezona krejtësisht tjera në SKS, domthonë Bretnia, Serbëve, Kroatëve, Slovenëve, për një, domthonë 3-14 vjet, në Jugoslavinë, kinse federale, një 40 e kusur vjet, dhe në Serbinë e Miloševićit, mësarëm një 15 vjet, të mira. Dhe ne, me dhunë, me gjenocid, me luft politike, për me mëri me avancu, me ndëgju një kongë Shqip, ose me lezu, ose me shku një liber Shqip. Ose me thonë Roftën Verhoxha. Ose edhe me thonë Roftën Verhoxha. Ka qenë protest kundër Serbisë. Nuk e kanë, Kosovari nuk e ka ditë që me këto për jasgjot pushtetin në shtajnë Verhoxhës në Shqipni, për për rënën fatin e tia. Dhe kjo është problemi maj malë. Po me gjithat, Kosova, Kosovar dhe Kosovarizmi si model kulturor i ka njerës të vetë të pikturës, të kongës, të muzikës, me cilën madje edhe në Shqipni kanë një konsiderat e fasionohen me një nëgjmi e pagarusha, për shembul, me një kritik të shoshtnisë dhe të kulturës si Gani Bobi, për shembul, me filozof, për shembul, si Muhammedin Kulashi, ose me politikanë si Shkelzen Maliki, ose Beton Suroj, ose madje edhe me karizmën e Ibrahim Rugoves. Sa do që ka bo do kompromise në raport me identitetin, me fin, me kumbin, me kutadjune, a i me gjithate la një flamur komtar, i cili u dojgjë në Prishtin. Me një doshanja këti kombit unik, shqiptarë po flasë. Dhe u murë tash u aprovu një flamur që s'ka të boj kur gjo me asni një gjyrë, me asni shaj të kujtesis historike. Dhe tash po bojka, këj nuk po digjet me gjithat. Dhe unë po e respektoj. Madje unë e jam i thori një me Kosovë moderne si entitet, i pamvorën, gjithë një të i rujt vlazilaku po, na jemi vlazun gjakut. Mi po gjaku nuk bon kumbe. Se ka plot njerëz një gjakut që i jënë shpëndonë disa kumbe, ose s'ka bo kom kur. Nuk kemi një gjak, ose s'kemi krushi bashkë në halet. Po, funit edhe mund të ketë. Na kemi kryesisht krushi dhe në Tiron, ose që tu në verin në tërpojën bajramësor. E po tani, do Shqiptarë në Shqipni po martohen edhe në Beograd, do dalim fis edhe me sërbët. Edhe kjo është shumë problematike. I kemi 600.000 Shqiptarë në Greqi. Jo po, problemi shqiptarizmes, me që falim për shqiptarizmen dhe identitetin modern, problemi shqiptarizmes që shumë të huj kanë punu për shqiptarizmen. Edhe këto ta nuk përmendet. Edhe u bën Shqiptarë. Po Kosovarët absolutisht nuk besojnë, po që i thuti studentit sot në fakultet që studio letërsin që mi gjeni ishte një sërb me origjin. E kemi edhe pronari në televizionin me emrin. Ose i thuni Andokli Kosalloj që ishte një arumun, ose një vle. Ose da. Kini stereo spase që ishte një Macedon, me non dhe me bab, jo me që kushti. Një minut, Halil, unë do thoje diçka, do më thënë. Po që ndikun në krijimin e kulturës, gjuhës, të identitetit shqiptarë, do më në punu për shqiptarizme. Halil, unë mendoj se kemi dy lloj shqiptarizmash. Shqiptarizmin e Shqipërisë dhe shqiptarizmin e Kosovës. Shqiptarizmi në Kosovë u zhvillua në kohën e Titos dhe Enver Hoxhës, me daljen e RTS-s, Radio Tiranës, mesazhet e Enver Hoxhës ndaj popullit vlla kosovar që në rast luftet jugoslavis do ta kallte gjithë Jugosllavin, ju zhvilluat atë Shqipërinë imagjinare. Është një minutë. Është këtë thotë edhe Migjeni në disa shkrimet e tij, domthonë ajo Shqipëria qiellore që ne e kemi projektu. Dhe në kohën kur ne vuanim Shqipëri dhe arratisëshim nga Shqipëria, kosovarët na vrisnin këtu, se na shikonin si tradhtar të fyhrerit, të Enverit dhe të nonës. E këtë hatua dhëm se ke i, po e sa. Unë këte e shoh me shumë kosovar nacionalist, edhe kur dalë në rrugë të prinqi, nga je bre shkype, thonë, shkype arsi dikush e karan nga qieli dhe nona Shqipni. Unë e njerë bëj hajgare me në njoni, thëmë, aje nuk o noni, thëmë, si domos kur flasë me këta që janë... Nona që si ushqenë fmitë e vetë? Unë thëmë, si domos me këta që janë musliman fetar, i thëmë, nuk o noni, thëmë, ajo rospje, thëmë, se në vitin 1967, ata u qënë kundër Allahit, shkatrun kisha dhe gjamia, ata ngelim shu, se është një farë shoku. Dhe puna është që
jam dakord me ty që në dy anë të kufirit u zhvilluan dy versione të ndryshme shqiptarizmi. Ti përmendet çështjen e flamurit, ju keni rastin e shtetit tani. Unë kam jetuar një kohë gjatë në Malajzi, kam vizituar Indonezin, Tajlandën, kam parë në Indonezi dhe Malajzi janë i njëjti popull, flasin një gjuhë, kanë një fe, kanë një fytyrë, kanë krushi, ama sot, pas 50 viteve të eksperimentit kolonial, janë dy kombe të ndryshme. Në këto moment, shumë nacional komunist nuk duan të pranojnë faktin që në qofse projekti Kosovë realizohet, pas 50 viteve ne do flasim për një realitet tjetër. Unë këtë përzënjën e këti imamit Kastriot Dukës në e pash, po mundoja, do më thënë kure shihja në media, unë mundoja të shihja si një farë, si nga një kënd tjetër, si një farë racizmi apo nacionalizmi kosovar. Njëra se si u kap, si u gjykua, kartë kënë nga Shqipnia. Beso që... E përzun? E përzun? Mund të dëshifruhet si tilë, po beso që kjo elit nuk bën gjëra atilë. Dhe jo, po digjo, puna është se duke jetuar në dy entitet të ndryshme, duke patur interesa ekonomike të ndryshme, dhe unë mendoj në qofse perëndimi do vendosi që do të bëjë Kosovën shtetë përfundimisht, ju nuk duhet të habiteni në qofse perëndimi provokon pas 10 apo 20 viteve një luftë shqiptaro kosovare. Jo, se luftrat duan për të formsuar armisi. Nëse po ulsi, unë mendoj që ka përfunduar epoka e luftave dhe nëse do të kemi një problem me Republikën e Shqipërisë, si Republikën e Kosovës, mund të zgjidhim në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë. Megjithatë, ne mund t'ja ndotim juve rrjedhën e ujit. Dhe ju keni të drejtë të na pasdhësni gjykatën e drejtësisë. Edhe ti e di se si shajnë kosovarët në Tiranë, apo? E di. Se keni bërë edhe këngë rap, apo? Ne zgjatëm për disa minuta. Me gjitha të të javlen, do të thot, me shpesë se do të qemi përsëri, do të bisedojmë përsëri, do të thot, çdo debat është i mirë se ardhun, edhe pse ju keni vërejtje se në Kosovë po mungon debat. Qoftë në jeve dhe jo shumë kondicional dhe jo shumë i argumentum, veç si inicim i debatit Kosovë është i mirë dhe unë me të vërtet të leshiku si tu i, do më rëndë kërkoj falje për nështa, për paqartësit, ose që kemi mërim sa duhet me dëmohon eksploru edhe me izbërthy e këto tezat cilat na i mbrojmë, mirë po si do qoftë duhet me folë. Orsi, falënderes. Natën e mirë. Falënderes. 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 Falënderes.